Përshëndetje miqtë të emisionit Si në Familje. Sot do flasim për pataten e ëmbël. Për të njohur më shumë me veçantitë e saj apo me kultivimin në Shqipëri, un kam ftuar agronomin Gëzim Pllaha. Zot Gëzim, përshëndetje dhe faleminderit që u bëre pjesë e programit tonë. Faleminderit juve për besat. Zot Gëzim, patata e ëmbël është një bim që njihet kohët e fundit në Shqipëri. A mund na thoni cila është origjina e kësaj bime? Patjetër. Patatja ëmbël në botë një vetë në shekullin e 17. Është kultivuar, janë rreth 50 gjenit patate të ëmbël, të njifen. Ndërkohë janë mbi 1000 lloje të kultivojnë patate të ëmbël, po vetëm disa varietete janë selekcionuar që njifen dhe kultivohen. Në Shqipëri ka hyrë për të parë në vitin 1956 nga Kina. Ka hyrë një varietet, i cili është prodhuar shumë pak dhe nuk ka vazhduar me. Vitet e fundit, patatja e ëmbël ka hyrë në Shqipëri. Vitin e kaluar është mbjell në sipërfaqe rreth 1000 metra katror nga një fermer. Ka kërkesa nga shumë të interesuar që e njohin për konsum, por mënyra e prodhimit fidanë dhe mënyra e kultivimit ka specifikat veçanta që ne kemi të vështirë për ta sjellë farën direkt apo për ta bërë punë. Zot Gëzim, cila është veçantia e kësaj bime në përshtatje me klimën në Shqipëri? Duke pasur parasysh që patatja kultivohet në vende të ftohta si Korça apo Kuksi në vendin tonë, po patatja ëmbël, në cilat terrene përshtatet më shumë? Patatja e ëmbël nga origjina që ka në origjinë nga vende tropikale nga Amerika e Jugut. Është përhapur shumë në vendet aziatike, në Japoni, në Kinë, në Indi, në shumë Filipine. Dhe në këto vende prodhohet, po them në Japoni mund të jetë vendi kryesor i konsumit patates. Po edhe në Kinë vazhdon. Nëse në botë prodhohen rreth 89.000 milion ton patate të ëmbël, 55% e prodhon vetëm Kina. Prodhon vetëm Kina. Dhe për veçantinë e kësaj, kjo kulturë kultivohet tash në zonat tropikale me rreshje nga 750 deri në 1000 mm. Mesatarja e kultivimit të saj, ndërkohë temperaturat 9-4-5 gradë se frenojnë dhe dëmtojnë. Pra temperaturat duhen nga 24-25 gradë që fillojnë normalisht. Dhe në Shqipëri në cila terene mund të përshtatet? Në Shqipëri mund të përshtatet në gjithë bregdetin tonë shqiptar, duke filluar që nga Velipoja dhe deri Konispol janë kushtet përshtatshme për të prodhuar. Me masa mbrojtëse fillimisht, me plasmasa apo diçka në periudhat e para shkurt mars-prill, dhe tani në periudhë nuk ka nevojë për të... Çfarë shërbimesh agronomike na duhen për kultivimin e patatesë së ëmbël? A ka insekte që dëmtojnë atë, ose në qoftë se përdoret ndonjë pesticid i veçantë për rritjen e saj? Patatja e ëmbël ka disa specifika në veçantë, ka një prodhim në fidanit, që është diçka veçantë, që do t'ja njojmë edhe nga një fermeri cili kam bjellë një agronomi apasionuar, kam bjellë divjak, vitin e kaluar. Dhe kjo kultur, në krasim me kulturat e tjera bujësore, është më rezistente në krasim me sëmundje dhe me insektet. Në veçanti duhet kemi tokën të pasë nga barët e këqia, e cilë është një herbicid që quhet Daktal, kurse përsa i përket insekte dhe dëmtuesve të tjerë, nuk u ka nevojë për shpërkatje, vetëm pasim barët e këqia. Dhe shërbimet janë pothuajt një lloj me patatën e zakonshme. Rreshtat mbillen rreth 80 deri 1 metro rreshti nga rreshti, kurse bimë nga bimë mbillen 50-60 deri 70 cm bimë nga bima. Po, si të kuptojmë kur një patate është e gatshme për t'u mbledhur? Kur themi kur është e bërë? Një patate... Patate e ëmbël, po flasim. Patate e ëmbël që të bëhet për të mbledhur një herë, duhet që në shkurt, kokrat e patate që ne kemi zgjidhur vitin e kaluar, i kemi mbajtur në vende të freskëta, në vende me lagështi normale, deri në dy kate, jo më shumë se ato janë të mëdha, po të them janë dikush një kokër panxhar apo janë më të vogla, se forma e saj cilindrike e bën thjesht që nuk e vëm dot lartë. E rrojmë kushte të mira dhe në periudhën shkurt, mars, neve e vëm në kushte lagështie, që të ndalçoj llastare. Marrim tallastar, i presim me pak buk. Tallastar janë 10-12 cm dhe i mbjellim në fund prill, i fillim maj, i mbjellim në fush. Mbjellim në fush.
Basi kemi bjell në fush, me shërbime do t'i bëjmë, ka nevoj për dy prashitje zakonshme, ka nevoj për kultivime, dhe këto kultivime si vetëm prashitje do t'ngrijet formë kreshte rreshti patates, do t'bëhet rreth 6-7 cm lartë, që kjo të ketë vend për të lëquar sistemi rrënjor. Prashitje se lëqon lastarët, nga lastarët lëqon kokrat e saj, dhe ato duan, ka patur raste vitin e kaluar me një specialist që kam bjell, harrita tha të bëj një i kokër patate dhe 7-8 kg që ishte e pa mund të konsumohet. Pra nuk duhet aqe madhe, duhet patate me satare që të konsumohet. Dhe patate në embel mund të konsumojmë në zonat e ngrota, mund të alim edhe gjadimi të alim tokë, të marim kur kemi nevoj. Kurse në Shqipëri nuk e lem do prasve se sa do të ketë, kalon disa ditë temperaturën në 4 grade dhe ne i dëmtojmë. Kështu që para ngricave do të shkullim. Pra bëhet fjalë që 4-5 muaj po 6 muaj jemi gati të marim. Po rendimente, cilat janë rendimente të saj? Rendimente në botë janë rreth 15 tonë, ose 150 kuntal për hektar, deri në 300 kuntal rendimente milar. Pra mesatare që ndodhën diku në, ose të themi në dylymë, se mesatare tonë bjellin pak, 20 deri 30 kuntal për një dylymë, e të rendimente kësaj. A ka një teren në Shqipëri, po themi, ku mund të bëjmë një kultivim masiv, në mënyrë që Shqipëria të jetë eksportuese e këtij produkti edhe në vendet e tjera. Kam parasysh edhe kultivimin masiv të luleshtrydhes. Luleshtrydha ka hyrë mirë në Shqipëri dhe ka kushte më të lehta krahasim me prodhimin e patatesë ëmbël, kurse nga provoja që kemi në bisedë me një specialist i cili ka mbjellë vitin e kaluar, ai kishte mbjellë rreth një dylym, dhe i ngeli prodhimi pashtyt, pashtyt nuk shte treg. Dhe këtë vit janë mbjell vetëm 100 metrë katror patatet. Ka dhe mbjellit të pakta nga disa amatorë që kanë qifta mbjellin, janë shumë të pakta ata me 10 apo 15 fermere. Dhe zona që mund të prodhojmë patatet e mbëll, thashe e zona bregdetare. Kryesisht zona bregdetare është shumë e përshtatshme për mbjell. Përsa i përket eksportit, neve e vështirë të harrim të eksportojmë. Nuk mund të harrim dot. Pra shuaj se rendimenti i vogël edhe çmimi i lartë që ajo kosto ala që do ketë është shik vështirë për të përballuar. Sa agrobiznese në Shqipëri momentalisht po e kultivojnë këtë bim? Dhe a ka mbështetje nga shteti për zgjerimin e këtyre agrobizneseve? Për patatën ëmbël nuk ka njohuri, ka shumë pak. Dhe janë disa të interesuar që e kërkojnë në treg. E kërkojnë trek për konsum, ndërkohë mua vinë më kërkojnë dhe material për ta mbjellë. Ka të interesuar, po kur vjen puna për ta mbjellë, në fush janë shumë pakët. Janë mini fermere që themi që mbjellin sasira pakta vetëm për nevojat e tyre. Për vetë kurse se thash patatja e mbjellë do thash ka një specifik të veçantë për prodhimin e fidanit. Prodhimin e fidanit thash kokrat e patates do viren në kushte 2-3 muaj kushte lëkshtie, sa të marri do lëqoj disa lastar, 10-15 lastar lëqoj një kokër, merën ato lastar dhe mbilen në tokë. Qartë. Shqo që do një agroteknik, veç antia është përgatitja e fidanit, pasaj puna është normale se punë të tjera. Zotë Gzim, unë të falenderoj shumë. Më falë do theme diçka, që është base ka interes, rreth 55% patatet në botë prodhon Kina, ka interes të madhë për prodhimin e amidonit dhe prodhimin alkoholi shumë cilësor nga patatja. Përveç vlerat ushqyse që ka vitamina A, ka vitamina C, ka vitamina B6, të cilat janë shumë të nevojshme për trupin e njerëzit. Sidomos edhe tek fëmijët kemi. Si për fëmijët, si për njerëzit me dieta, është një ushqim special për këtë. Faleminderit shumë. Ju faleminderit. Të falenderoj për intervistën dhe për të gjitha informacionet që na servi rësat. Ju faleminderit dhe juve. Jemi të gatshëm çdo kohë të sqarojmë njerëzit për se jemi specialistë, dim shumë gjëra, po edhe shumë gjëra nuk i dim. Kështu që duke bashkëpunuar, duke të mbyer eksperjenca me njëri tjetrin, do arrim që të futim edhe diçka që e kërkon tregu sot. Faleminderit shumë. Faleminderit juve. Gjithë mirë.